sepse Matoshi ka thonë që u bo zoti Kurti ka nënshkru autonomi. Sorte vërtet e pa vërtet. Okej. Domthon, jo më fal. Ti thua analistët. Kushtim. Po. Si moderator duhesh ose me sjell videon ku kum thon që është autonomi, ose duhet me atë heq vëjtën kolegut. Faleminderit Matoshi, këtë duhet ta bëj dje apo pardje? Po, jo. Problemi është që këtu nuk lejohet me sjell. Ti je këtu për ta. Kjo gënjeshtë kushtim. Dhe me gënjeshtë nuk fillohet debati. Ok. Më gënjesht ta sfilohet debati. Po prandaj ti e ke mundësin ta thuash janë. Unë e përsu gju... Se ka thonë autonomi në asë moment Matoshi. Për pak këtë procesin dhe këmë shkru në është ta qindra komente analiza në shtypin e Prishtinës. Do më onë që prej 2000 prej bisedimeve të Vjenës. Prej Rambujes, po si do mos për të qështje prej bisedimeve të Vjenës, procesit Vjenës, e kum studiu edhe pakon, e kom publiku pakon të gazeta Lajma të, e cila është heq, do më onë nga, ku e dim se nga kush, prej gazetës. Ishte, ka qenë Bexhet Pacolli që kishte heqër? Po, pronari gazetës Lajmë. Po, i sigurisht që po. Se Matoshi ka qenë... Në presion politik. Dhe, njëtën ditë, është botu në një gazetë tjetër dhe ku gjësë ndodhi. Edhe tash, publikimi... Ishte botu në epokë të re. Po, edhe tash... Jotë një të nditë, po një ditë më vërë. Publikimi, veç sa i ullë tensionet, i shëronë shpirtnat, dhe nuk ndodhë ku gjënë këtë venë. Nuk di kush po fiksohet prej asoj. Kuse... A i ta bëj pyetje në Matoshi, se... As një e kushtim, jo, veç ta... Si një fjallisi përgjigje kënoj. As një herë, kur... Do më onë, asoacioni i komunave me shumë i sërbe nuk ka pas, do më onë, tendencë më rritë me një republikë sërbë, sa kjo është logika e Vučićit dhe Albin Kurtit. Veq e këtu në dëve. Kur asë njerë në botë, në këtë botën ku përkasim na, në botën përëndimore. Jo, në politikë ka pas, në politikë ka folu se cili ka folu për autonomi. Që ka thonë dikush që është Republikë Sërbska, ose autonomi politike veriju, do më onë, në nivellet politike, demokratike, po thonë, talatëve tënë, nuk egziston. Kjo një shpikje, për me fiksu popullën e Kosovës, qytetarin, me i fitu zxedjet, për me saj, edhe mu këthy papë, në vitin 2013, e shkëta këmë fanone, që keni mu këthy aty ku e ka burimin. E vërtit o është për asociacionin në termet të ndryshme dhe në momentet të ndryshme, gjithë kështë dhënë që është... Teni marrëshje ndërkombëtare e cila... Nga fillimi dhe në fund. Publiku i dërru duhet ta di që është obligim shtetënor i Republikës së Kosovës, sepse me 84 vota të zgjedhurve të popullit është ratifikuar kuvendin e Kosovës. Dhe nuk ka marrëveshje. Kë e goditi Hovenieri sot me këtë paraqitje? Hovenieri goditi ata që realisht në për studio televizive mashtojnë, spekulojnë, friksojnë, kërcnojnë, se ja praktikisht Albin Kurti kur nuk do të apranoj Zajednicën. Albin Kurti kam rinë që Zajednicën me këthy në një e që, ose se pranon kur. Dhe sidomos ata zëra të cilët praktikisht ngritën kunder shtetit Kosovës. E kush është kunder shtetit Kosovës? Të gjitha ata që sot, pretendojnë me nëllë procesin e një të drejtët të liqme që buron nga konstitucioni i Kosovës, nga e drejta e mbranshme kushtetukse e Kosovës, ata jonë antishtetë. Hovenieri është një frontman, në bërët e qëtit Kosovës. A i goditi qeverin, a i goditi kryeministrin, a i goditi opozitën, apo i goditi gjitha ta që pa marë parasysha janë pozitë e opozitë, ata cilët nuk përpajtojnë me... Në këtë dokument të cilë se ka parë, në fakt, asë kush për i bje. Kryeministri Republikës, po thot, i kam ba vëjtet e mija. Pri filimit, këmë thonë që në këtë dokument nuk ka me pas vëjtje. Sepse këtë dokument është i modelit Mero Seleje. Dhe... Mero Seleje ka parë... Ajë po banë do më anë për floskulla për votus të ti, jo për shtetën e ti. E unë po kërkoj që njerëzit të dalin balt shtetit. Dhe unë në këtë rast, nuk jam... Do më në nuk jo mi thoi asoj që ta godosim kryministrin pse e pranon, sepse kjo tashma është një drejt e dhonun, por nuk është njëftë fiks që 10 vjetë. Shala, ja ku e ke përgjigjen në bazë provokimit që e bërët.